Jo, nuk e di çfarë mendimi ke për këtë lajm, të pritet një finale e Kupës Greqisë mes AEK-ut Athinës dhe PAOK-ut Selanikut. Një finale që mund të zhvillohet në stadionin e Elbenia, aty ku kapaciteti është mbi rreth 22.000 vende. Ndoshta nuk jam edhe shumë kompetent për panelin që keni edhe ju, megjithatë mendimi im është që sigurisht në aspektin sportiv do të jetë një gjë shumë e bukur edhe në ato ekonomik siç e përmend edhe para Hulsi. Megjithatë me sa pata edhe kohë për të u lumtuar disa prej lajmeve, shteti i Greqisë duket që ka refuzuar me qenë pjesë e këtij organizimi për shkak të problemeve që dinë shkaktojnë tifozët ultras të dyja klubeve dhe shpresoj që mund të jetë ose mund të ketë kapacitet për të organizuar në Tiranë për aspekte që përmendet edhe në studio. Megjithatë, unë dyshoj duke ditur se në të kaluarën se çfarë kanë ditur të bëjnë tifozët grekë dhe duke ditur që vinë në Shqipëri, domethënë mund të jetë edhe një dëm shumë i madh që mund të bëhet atij superstadiumi që është në Tiranë. Të paktën ky është mendimi im nga perspektiva këtu nga Prishtina. Gjithsesi në aspektin sportiv mendoj që do të jetë diçka shumë e bukur. Nuk është që nuk ka kaluar teste të këtij lloji Federata Shqiptare e Futbollit, siç u përmend ka qenë një sfidë ndaj Serbisë, e cila ishte menaxhuar mjaft mirë, po ashtu e mbaj mend një sfidë ndaj Izraelit që ka qenë një nivel shumë i lartë i sigurisë, po bëjmë fjalë për një shtet që nuk është, domethënë është krejt më ndryshe ballafaqimi me Izrael në rregulla të tjera, të cilat vijnë edhe me një protokoll të UEFA-s. Kjo është diçka tjetër, ka të bëjë me një federatë tjetër, domethënë edhe implikohen edhe shumë personazhe apo grupe tjera, kështu që në aspektin sportiv, siç e thash edhe një herë tjetër, do të jetë sigurisht një fitore kogja e madhe, duke ditur që një finale e Kupës së Greqisë mes dy rivalve të përjetshëm do të zhvillohet në Tiranë, ndoshta edhe simbolik edhe për ato klube. Megjithatë, unë kam dyshimet e mia në atë aspektin e sigurisë, besoj që do të dëmtohet shumë ai superstadium ku do të zhvillohet kjo finale. Okej. Okay.